Një goditje fort i ka ardhur Ediramos nga qendra e Europës. Gjykata Europiane e të Drejtave të Njeriut ka marrë një vendim ku ndalon qeverinë italiane që të ndërmarrë masa urgjente për emigrantët. Me fjalë të tjera, e ndalon në mënyrë precize që të ndërmarrë masa qeveritare që devijon procedurat ligjore në trajtimin, pranimin e legalizimin e emigrantëve të paligjshëm që kërkojnë strehë në Itali. Lajmin e bën të ditur La Repubblica, e cila thekson në shkrimin e saj se efekti i parë i vendimit të Strasburgut mund të jetë ai një shtyrje të përkohshme të projektit për hapjen e qendrës së emigrantëve në Shëngjin. Protokolli i nënshkruar nga Giorgia Meloni dhe Edi Rama parashikon se do të zbatohen procedurat të përshpejtuara kufitare për migrantët e shpëtuar në mesdhe nga anijet ushtarake italiane, përfshirë edhe garancinë diskutueshme prej 5.000 eurosh për të pritur vendimin për kërkesën për azil në liri dhe jo të bllokuar në qendrat shqiptare. Ministria e Brendshme italiane, pasi kasacioni ia ktheu çështjen gjyqtarëve të Strasburgut, kishte kërkuar shqyrtimin urgjent të ankesës, por gjykata europiane tha jo. Prandaj vendimi mund të zgjasë disa muaj. Ka qenë gjykata e kasacionit të Italisë, e cila ka kërkuar një sentencë nga Strasburgu për këtë çështje, e gjykata europiane i ka kërkuar qeverisë italiane që të respektojë me përpikmëri protokollet e Bashkimit Evropian për këtë çështje. Në vendim theksohet se qeveria nuk ka të drejtë të ndalojë apo kufizojë lirinë e emigrantëve, ndërsa ata kanë nisur procedurat për azil. E praktikisht kjo frazë e kthen paktin Rama Meloni në nul, çka në të vërtetë u parashikua nga ekspertë të njohur në Itali që në fillim. Madje edhe Rama e tha në një intervistë për podcastin e La Repubblicas para pak kohësh, duke të gjitha kjo ishte një manovër elektorale e Giorgia Melonit që ju dha nga një socialist shqiptar. E për këtë të majtët e Italisë urrejnë Edi Ramën dhe kërkuan madje edhe përjashtimin e PS-s nga Internacionalia Socialiste dhe Partia Socialiste Europiane.